Të afërm dhe miq të shumt, kanë nderuar sot për herë të fundit trupin e pajet të poetit Arçi Boshnjaku. Lot dhe keqardhje për ikjen e tij të parakoshme dhe aq të papritur. Sot politikan dhe artist nuk i ndodhi as festivali dhe as koncerti pranverës. Ata erdhën të gjithë për Arçin, i cili gjatë të 43 vjetëve shkroi vetëm për ta, për muzikën e tyre. Larg urrëties ka qenë mesazhi i fundit i Boshnjakut, të cilin ai ja ka dhënë të gjithëve. E pra, jam shumë i emocionuar që dy konkurrentët sot janë kaq afër njëra tjetrës. Edhe uroj që të gjithë së bashku të jemi po kështu si këto të dyja vajza të mrekullueshme. Kolegët i kanë thënë sot lajm të mirë artistit me të cilin kanë kënduar dhe qeshur bashk. Tani vetëm do ta kujtojnë. Do të kujtojnë vargjet, batutat, alegrinë dhe të qeshurën e tij. Njerëzit do të këndojnë këngët e poetit me më shumë çmime. Do të këndojnë Sagapon, San Valentinon, Pyes Lotin, Glarg Urrëties. Nuk e di për mua, domethënë është kështu. Nuk kam besosh në edhe në këtë moment nuk e besoj. Akoma nuk më besohet mirë që ai ka ikur. Domethënë këto ishin çastet ndoshta nga më të dhimbshme që kemi kaluar ne. Po Arçi për mua s'ka humbur. Edhe në përgjithësi artistët nuk humbin kurrë. Arçi që është figurë e njohur. Ai për mua s'ka vlerë akoma. Është një që do na mungojë të gjithëve. Nuk do të mungojë vetëm festivalit, vetëm radios. Po do na mungojë të gjithëve. Do të mungojë këngës, do të mungojë çdo vatre, është fikë.